Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është festa e Shën Gjonit Apostull dhe Ungjilltar. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Kohorta e lume e serafinëve, që Krishti e ka për zemër, lavdi këndoftë e kori ynë t'ushtojë me këngë rivale. Ky mësim i shenjtë njofton, nga doli në dritë fjala, dhe u mbush gjiri i nënës, pa lënë gjirin e atit. I lumi Gjon ty mësuesi me provani të zgjedh, të shohësh të forta drita në Tabor dhe tmerrin e Gjetsemanit. Ti i rrëmbyer i sheh fshehtësitë e larta të qiellit, por rrok edhe misteret e kishës dhe të Qengjit. O bir i denjë nga virgjëra, trashëgues i të lartit emër, Na shto edhe ne bij të nënës, na vër në gjoks të Krishtit. Lavdi e lartë i qoftë fjalës, që edhe njeri i besohet, me Atin e me Shpirtin jetëdhënës ndër të gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë, Gjoni apostull dhe ungjilltar me dashurinë virgjërore eci pas Krishtit, që e zgjodhi dhe e parapëlqeu. Psalmi 63, Shpirti i etshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im si toka e shkretë, e thatë, e pa ujë. Kështu erdha në shenjtëroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjoni apostull dhe ungjilltar, me dashurinë virgjërore, eci pas Krishtit, që e zgjodhi dhe e parapëlqeu. Antifona e dytë. Gjonit nxënësit të dashur, Krishti prej kryqit ia besoi Virgjërën Nënë. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli i tretë. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit, Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjujt e Zotit, Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve. botëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Gjonit, nxënësit të dashur, Krishti prej kryqit ia besoi Virgjërën Nënë. Antifona e tretë. Nxënësi të cilin Krishti e donte tha, është Zotëria, Aleluja. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin Mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, Të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paçin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dyteshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Nxënësi të cilin Krishti e donte tha, Është Zotëria, Aleluja. Lexim i shkurtër marrë nga libri Veprat e Apostujve, kapitulli 4, rreshtat 19-20. Para Këshillit të Lartë, Pjetri e Gjoni u përgjigjën, Gjykoni ju vetë a është e drejtë para Hyjit, të dëgjojmë më parë ju se Hyjin. Ne veç nuk mundemi që të mos flasim për çka kemi parë e dëgjuar. I vure si udhëheqës në mes popullit tënd. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Do të bëjnë që të kujtohet emri yt o Zot. Në mes të popullit tënd. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Kënga ungjillore Benedictus Antifona. Fjala u bë njeri dhe banoi ndër ne. Ne e soditëm lavdinë e tij. Aleluja. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në paqësi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Fjala u bë njeri dhe banoi ndër ne. Ne e soditëm lavdinë e tij. Aleluja. Lutjet e besimtarëve. Të ndërtuar mbi themelin e apostujve t'i lutemi Zotit, Hyji të gjithëpushtetshëm, për popullin e tij të shenjtë dhe t'i drejtohemi duke i thënë. O Zot, le të të bjerë në mend për kishën tënde. O Atë, ti deshe që Biri yt i ngjallur prej së vdekuri. Së pari t'u lajmërohet apostujve. Bëj që të jemi dëshmitarët e tij deri në mbarim të botës. O Zot, le të të bjerë në mend për kishën tënde. Birin tënd e dërgove në botë që të varfërve t'u shpallë lajmin e gëzueshëm të shëlbimit. Bëj që Ungjilli t'i predikohet çdo krijese. O Zot, le të të bjerë në mend për kishën tënde. Birin tënd e dërgove që ai ta mbjellë farën e fjalës. Bëj që edhe ne që në vuajtje e mbjellim farën, me gëzim të korrim. O Zot, le të të bjerë në mend për kishën tënde. Ti e dërgove Birin tënd që me gjakun e vet ta pajtojë botën me ty. Bëj që të gjithë ne të marrim pjesë në pajtimin tënd me botën. O Zot, le të të bjerë në mend për kishën tënde. Birin tënd e vure në qiell në të djathtën tënde. Merri në mbretërinë e të lumturve të vdekurit tanë të dashur. O Zot, le të të bjerë në mend për kishën tënde. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, Si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, ti nëpër Shën Gjonin Apostull na i zbulove thellësitë e fshehta të Fjalës sate. Na bëj të aftë t'i kuptojmë e t'i duam të vërtetat e mrekullueshme që na i njoftoi, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.